konkretisht vendimin fjalë baton Agjiu sipas teje, a është i dënueshëm apo s'është i dënueshëm? A është llatarion i rinë medias? Po më the që çdo vendim që cënon lirinë shtypit, unë po them për këtë vendim. Unë mendoj që çdo edhe ky vendim është cenzur ndaj. Po jo edhe ky, po ky, ky, ky edhe ky. Edhe ky, çfarë më thon? Edhe ky, edhe hop, do ta heqim. Edhe ky, se gjykatat bëjnë si vendime, nuk është hera e parë. Ja, ky vendim është cenzur. Është hera e parë, është hera e parë më pa. Se do ta merr relativizojmë gjithçka. Jo, jo, se një referencë kemi. Po flas për referencë. Unë ta tregova rastin tim. Si kanë qenë rastet ku ne jemi Burgos 92-97, kemi nxjerr lajme që për ushtrinë, Sali Berisha ka thënë gjykatave, kanë nxjerr sekretin, mburr gazetarët. Dhe po them është i njëjti rast. Pa. Ti thua që do shkosh mburr shtrim. Po ta kem dokumentin se ne mund të thotë. Apo rikthehemi baton në shtëpia ime në një kohë censure ku Edi Rama i thotë gjykatave Sali Ani mburr, Fred Beleri mburr. Tash kush interpretoi? Sali Berisha. Am pyetur për gjykatën. Pra. Po. Dhe i thotë gjykatës që ky te kjo dosje që kam gjysmën e qeverisë, ndoshta edhe në pjesëtar të familjes, e vetmja mënyrë që mu të më ashty deri në 2025 që kam zgjedhur mos bëni skandal, është mos lënë njerëzit ta publikojë, se gjykata merr vendim ose publikohet, do të them ky vendim është skandal. Po tash unë do të them diçka. Ky është analiza po, ime. Po ta kem dokumentin, nuk e se ky. Unë ty do të bëj dakord që është gabim se ta kam treguar, nuk më ka treguar asnjëherë. Ti e nxjerr dokumentin. Ai më ka thënë vetëm që e kam, po unë s'kam lexuar. Gjykata as nuk guxon të më të shumë burg. Po po them për ne të tjerët. A, tash, kjo nuk e di... Gjera do gjera që ke thonë, mando, ty nuk ta qunë burgu, nuk përsho që po vunë ti nga burgu. Për faktin, po me qenë se une pas kam një mbrojtje dikun, dhe gjukata nuk më qënë burg për shkak se une e kam dokument. Une po ta kësha pos dokumentin, une e qes. E po ti, muskër ka liri nëse s'ke gudzim me bërë punë. E kjo është. E pash, si vunë gjoksin gjithë kolekte mi, kur mërë prokuroria për më qënë burg. Po mo që gjukatra sa zburgut, unë do isha atje baton me qike këtë mëra. Ja, nuk ishe. Dhe nuk pash, nuk do ishe. Dhe nuk pash, nuk solidarizohet publikisht me mua, me Busharit. Une për veti... Që kjo është censur, që Edi Rama po dënon gazetarët, që... Folë për kolegë tjerë, une nuk... kam qenë në mbrojtje tanë dhe Busharit maksimalisht. Po, pra, po, nuk, po, them që kjo nuk ka lidhje personale. Jo, ka lidhje. Une për... Se këto gjëre e personale, mando. Ti thua... Personale. Ka të bëj me dinitetin, guximin edhe profesionin. Po, ne jemi pa dinitet, po them. Dhe nuk po diskutojmë dinitetin e njëri tjetrit. E tha vetë. Ti mund të shpëtosh nga gjykata, se ty në ti mund të abotosh. Kur ti e thu këtë, do të thonë alut don, që lidhet e mia politike dhe në gjykatë më të mëdha se sa dokumenti. Jo, se i kam Kosovë, i kam Kosovë. E para kjo ishte, e para kjo ishte ironi. Ja, nuk ishte ironi. Kjo ishte ironi. Jo, s'kene mua me përdor me mua. Po thoshe që unë luftoj për lirinë e shtypit të ti, që ta meritoj. Unë e kam luftuar. E kam provu. Dhe unë bëra një ironi, se dhe unë kam prova shumë, baton. E di. Ndoshta edhe më tepër. Po. Po nuk tu nuk kemi ardhur për të folur për njëri tjetrin. Dhe këtë po mundohem kam 20 minuta, që mos e ço personale që ti e bën dhe kush nuk e bën. Çështja është, ky vendim apo jo se unë tash po dëgjove, kjo është cenzurë. Po ta kem dokumentin unë e botoj. Ky i tha publikut që çfarë bën ti morbull. Jo, morë, po pse ndërhyn për gjithçka? Unë po them, si si ta ndaj këtë? Është një akt i dokumentin që ka vendimin që ka marrë gjykata është cenzur. Por un po ta kem dokumentin e botoj. Po po. E botoj. Ky tha që bashkë edhe ti e ki, un thash nuk e kam. Dhe ky ma ka tregu me qenë se ky flet edhe ato që flitet në tavolin, ky ma tregoj telefonin, s'kam pa asnjë gjë. Ato e di gjithë Tirana, o baton. O baton, ke publikuar, ke publikuar ato gjëra që ka nxirë nga zbarri në parlament? Po bëni mua bet. Si ke publikuar? Ta? Po bëni mua bet kot se kjo është shumë e thjeshtë. Në qofë se qim peka i ka ato, ulemi sot mbrapa emisionit, bëjmë një pak të gjithë, me që duham lirin e shtypit dhe se cili nga ne ka media i boton nesër. Ka një, po të bindemi. Edhe këtu del pastaj kush ka drejt, kush ka drejt, këtu je, kush... je drejt. Ata them arsye, ata them arsye pse nuk kanë botuar. Nga ana ime pastaj. Fare për këtë. Ne përballem në drejtësi të ku të duan. E vetmja arsye që nuk kanë botuar, unë jam i bindur që SPAK i ka dhënë në mënyrë të pjeshme, sepse nuk janë plota, dhe ka dhënë vetëm prit, vetëm për pjesën, ja ta them unë. Ku lufta e brendshme, prit, prit. Jo, jo, verifikimit ata që kanë dalë emrat, verifikojnë ngjarjet. Por ka dhënë vetëm për prokurorët që do të largohej ai nga aty që së, nuk është vetë diçka. Unë më jep dokumentin, prit, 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 dokumentin. Por unë sa prokuror që i kanë mbështetur. Unë më duhet 2-3 ditë edhe unë botoj. Ai kursej emrat. Kur e shoh që ka shkeli disa
privatësit njerëzit. Por interpretimin e emrin dhe ngjarjes e bëj dhe detyrës e cilit është spaku ngjarjen ta interpretoj. Pastaj përdorja e apo jo, let jetë selektive. Nëse un zbuloj që një prokuror do të marr dosjen, plot mos bëj lojën e prokurorit. Unë e bëj dhe lojën e prokurorit. Atë duhet ta bëj. Nëse un zbuloj që një prokuror i spakut është pagu nga krimi, kaq më mjafton për ta botuar, pavarësisht se loja kujt është kjo. Kjo botohet. Nëse e vërtetoj. Çim, ka një detaj që duhet ta themi. Sa vite ka që ka publikuar këtë studim, ka qenë dhe batoni dëshmitar komunikimit me Metamorfoza Nice, ka shkuar çeshën, ka shkuar dosjen gjykatës, nuk ka më sekret. Por i thot folëm me Taulantin, ai është doktori i kësaj pune. Nga opozita nuk i ofrohet kush, po e zgjidha për të shtyr mbyllën e lojëve të fatit. E botoi? Zero. U mor njëri me të? Zero. Mos bëjmë sikur s'kemi. Ne votuam. Ti po më po flas për batojën që është mbreti i shtypit të lirë. Kur? S'ka votuar asnjëherë. Le të ngjoj këtë. Ti i ke këto, këto kanë vënë gjykat. Mos bëjmë të sikur s'jetojmë këtu. Çim ka një detaj për këtë dosje që flasim kjo. Rasin Taulantit, ke planin. Aja është doktorit. Vrasin e kujt? Rasin Taulantit. Kjo shtyra diskutimit e vitit 2019. Shtyra vetë mbylljes lojrave të fatit. Po ke dosjen e Dibrës, ke dosjen e Shijakut, ka plota shumë ose po këto ka një vendim ndër njëtëm. Po jo, jo, është tjetër gjë. Po them ka raste që ca i votojnë sa si votojnë, po them. Se vetë Dibrës nxori ky vendim i gjykatës është një vendim i ndërmjetëm sepse çështja ka shkuar në gjykatë për masat e sigurisë. Pra hetimi ende nuk ka mbaruar. Publikimi i tyre në këtë moment cënon hetimin. Sipas gjykatës. Kaq. Siç sipas gjykatës. Nuk na intereson neve. Si gjykata nuk i dashme na intereson. Po mimë këtu përplasen dy gjëra. Kjo është skandal. Un po ju them anën e tyre, edhe ke kundërshtarit i do të tentosh të gjesh arsye. Le të themi cilat janë arsyet e tyre. Arsyet e tyre janë publikimi i dosjes në këtë gjendje që janë aktet sot, cënon hetimin e nesërm të saj. Kjo është e para. E dyta. A bëjmë dakord se çfarë bëjmë ne? Se çfarë bëjmë ne nëse e gjejmë dosjen më parë? Arsyet e gjykatës në një. Çështja është drejt apo jo më? Ja pra sa po të dash arsyen, jo jo, më fal. Gazetari thotë se nuk është siguri kontare, është e përkohshme. Është e përkohshme sepse s'është e përjetshme asgjë. Po pra, po është e përkohshme ky. Normal do donohet. Kjo mas ndalimi është e përkohshme. Po përkohshme gjyqi. Po ka dy anë e vërteta. Ana tjetër e saj është, nëse ne vihemi, nëse ne na vihet në dispozicion kjo dosje e gjejmë me mënyrën tonë, këtë gjë do ta bëjmë. Ka pasur një debat të madh. Në mes të viteve 60. Grupi gazetarëve të Washington Postit që gjetën planet e Pentagonit. Më fal. Po lejo bëmë një tjetër tash. Po ti po ti ke media. Po prindërisht gjë më një se ka cituar çdo ditë. Ti duke ju referuar Beris se ke votuar, jo më ta botosh. Gjë një sekond, po të them. Po me fiksu gazetarin. Ka publikuar Berisha për ditë pjesë e dosjes. Kur bën dosja në dorë, e ti e boton që mundet me të dënuar. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gazetarët morën ta botojnë. Ata provojnë, nuk thamë ne që provojnë. Dhe gjykata e lartë u dha të drejtë që ta bënin. Liria e shtypit prevalon mbi gjithçka tjetër. Pra liria jon për ta botuar këtë dosje edhe në kushtet që është ajo, edhe përkundër vendimit të gjykatës, prevalon mbi çdo ndalesë tjetër. Këtyre çaj duke e botash leksion gazetarie, këtyre shkum për tua mbyll median. Ishte i vendim politik, mos më shkuosu këta në bumerang, por për gjykatë marrën punën ata. Liria kësaj, liria saj. Gjykata mori vendimin. Se mori sa. Çfarë puna thua që 1 plus 1 bën 2? Prevalon liria e shtypit, liria e medeve. Po pse mor liria e denoncimit të deputetit ndaj një banditi nuk prevalon? Ku jemi kundër? Po jo, mos thashë këto gjërat. Liria. Ku jemi kundër në këtë që them? Liria e denoncimit publik një deputeti ndaj trafikantit nuk prevalon? Është burgër. Kurse un për vendimin e gjykatës po kaq. Jo, sipas komitetit po të them. Prishetimin. Po dije që prishetimin. Po sepse si kjo pra është arsye. Po, kjo është arsye. Kjo është arsye. Duket normale kjo arsye, po jo kaq po të them. Më fal, mando. Po ta them pjesën tjetër të fjalës. Ne vetë do ta botonim atë gjë. Lenco këtu për këtë arsye. Po Lenco këtu është vendimi drejt ose jo? Këtu është puna, sepse kjo është e përbotshme justifikimi i drejtësisë që duke u botuar gjëra që janë dosje, mua prishet hetimi. Nuk është vetëm Shqipëri, është kudo. Prandaj është pjesa tjetër e gjës, që po ne mund të ngrihemi kundër këtij vendi.